Trazirat politike në Ukrainë janë parë nga shumë vende si një betejë për ndikim mes Rusisë dhe Perëndimit. Tashmë, zhvillimet politike në vendin lindor të Europës po ndiqen me vëmendje të madhe edhe nga Kina. Lufta mes lindjes dhe Perëndimit për Ukrainën vazhdon, dhe me sa duket, pjesë e këtyre konflikteve do të jetë edhe Kina. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze deklaroi se Kina kërkon të krijojë një partneritet strategjik me Ukrainën dhe të punojë me të për ta ndihmuar ekonomikisht. Gjatë një vizite të ish presidentit Janukovic në dhjetor në Pekin, Kina premtoi 8 miliard dollar ndihmë, ndërkohë që edhe më parë Kina kishte investuar 10 miliard dollar në Ukrainë. Sipas agjensive të lajmeve vendase, Ukraina u është përgjigjur këtyre ofertave me marrëveshjen për të shitur Kinës pjesë territoriale dhe armë me kushte shumë të favorshme. Ekspertë të kësaj fushë janë shprehur se Kina po vëzhgon trazirat politike në Ukrainë për të kuptuar se si do të ndikojnë këto konflikte në marrëveshjet e saj tregtare. Përveç kësaj, zyrtarët kinesë po studiojnë revolucionin Ukrainas për të mësuar se si të shmangin protestat të ngjashme në territorin e tyre.